Dy persona të vdekur është rezultati i një atentati ndodhur në rrugën nacionale Tiranë-Fushkruj. Gjin Nika dhe Fabio Xhunga janë dy viktimat. Ndoshta një atentat i palajmëruar duke patur parasysh të kaluarën e Gjin Nikës. Gjin Nika dyshohet si një kriminal mjaft i rrezikshëm, vrasës me pagesë që kryente aktivitetin e tij thuajse në të gjithë Shqipërinë. Madje sipas policisë, ai dyshohet se ishte pjesë e grupeve që rekrutonte shqiptar dhe i dërgonte drejt konfliktit sirian. Pista kryesore e timit që ka mblut është veprimtaria e 35 vjeçarit dhe biznesi i kromit në Bulqiz, vendi origjinës së tij. Gjin Nika ka qenë duke udhëtuar me mikun e tij Fabio Xhunga nga Fushkruja drejt Tiranës, kur në fshatin Qerek janë pritur me breshëri Kalashnikovi. Të dy kanë gjetur vdekjen e menjëhershme. 21 persona ka shoqëruar policia e Durrësit. Në lojë kanë hyrë edhe Blutë e Tiranës, pasi Gjin Nika është dyshuar për disa ngjarje në kryeqytet. Një person është shoqëruar dhe pyetur në policinë e Tiranës dhe ky person dyshohet se është plagosur më parë nga Nika në zonën e Don Boskos. Gjatë natës dhe para ditës së sotme janë shoqëruar 21 shtetas, si dhe po vijon puna për grumbullimin e të dhënave të dobishme për hetimin e çështjes. Ditën e premteve ngjarja vazhdon të jetë interesante, pasi policia duket se ka harruar disa prova aty. Nëse kërkon, aty mund të gjesh ende gëzhoja, të cilat normalisht duhet të ishin sekuestruar nga grupi hetimor. 35 vjeçari njihet si biznesmen i kromit në Bulqiz dhe ishte liruar nga burgu disa javë më parë, ku arrestua si i dyshuar për vrasjen e një tjetër biznesmen i kromi, Hasan Talia. Ngjarje e ndodhur në Tiranë 17 janarin e këtij viti, dyshohet edhe për vrasjen e Qerim Markut, ndodhur në Dibër, dhe plagosjen e Gentian Kacajt, ngjarje e regjistruar në 2013-ën.